Mirëmbrëma miqë të televizionit Adrianet dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni të përjavshëm sportiv. Në këndin profil të emisioneve tona, në këtë studio kanë qenë emra dhe personalitete të shquar të sportit me një kontribut mjaft të çmuar në sportin dursak dhe atë shqiptar. Edhe sot me mua në studio është një emër mjaft i njohur i cili vjen nga bota e shahut. Me mua në studio është shahisti i njohur Mjeshtri i Fides, Aralan Boshku. Mirëmbrëma dhe mirëseret në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e jona që ju kemi në studio. Do të diskutojmë për rreth një orë së bashku lidhur me gjithë aktivitetin tuaj sportiv dhe karrierën në këtë sport. Prej sa vite jeni përkushtuar këtij sporti? Këtij sporti jam që nga mosha 6 vjeçare, edhe kam një 5-6 vjet që jam shkuar nga shahu këtë fundit. Por, vazhdimisht, jam marrë me shaun, regullisht. Cila ka qenë, do të thuash, do të themi, ajo sfida juaj e parë në një tavolin shau, dhe nëse mbani mend konkurentin të parë tuaj? Pa, sfida e parë kombëtare ka qenë në vitin 1969, në kampionatin kombëtar të rive, kur për atë parë që mësha pjesë, dora i treti, sepse ne kemi pas një ambient shumë të mirë shahistik që në Durrës, edhe çdo aktivitet lokal që bëhesh në Durrës ishte një kampionat kombëtar për ne. Kështu që kur shkova në kampionatin e kombëtar të rive, isha e përgatitur edhe arrita të dalë i treti. Në sa aktivitete kombëtare apo ndërkombëtare kujtoni keni qenë pjesëmarrës? Kampionate kombëtare, ndërkombëtare kam rreth 30 aktivitete kombëtare. Falni. Po. Që nga viti 70 që kam marrë pjesë për të parë në kampionatet kombëtare, në finalet e kampionatet kombëtare, edhe rregullisht kam qenë pjesëmarrës përveç në viti tek tuk të veçantë që ose në një shputje që për arsye pune ose familjare jam shkuar nga aktiviteti, por ka qenë diçka që vazhdimisht rrugëtia e vazhdimësisë ka qenë një nga rritjet e sukseseve që të çon në suksesin e radhës pastaj. Si jeni së të shahun, e keni pasur traditë në familje, apo thjesht ishte pasioni juaj për të marrë me këtë sport? Është një sport i inteligencës, i quajtur ndryshe? Shahun e kam së që moshë një gjithë veçare në familje, do në ishe loj familjare për ne, do në baba jam së vlajt ma, vlajt ma tjetit, e më radhë dhe ne kemi qenë 5 fmi, 4 vleze e një motër, edhe e kishim traditë përse, sidomos me vllajin që ka qenë para me, kemi pasluajt regullisht, zhvilloshim aktivitete vjetore, do në marrëshim shënim, rezultatet e gjithë, do në edhe në fund, vitit të ri bërshim një neshje tradicionale përse, kush do jetë kampion i vitit për atë vit përse në familje përse. Kurse, më mrapa pasaj në qendrën kulturore të fëmijëve, atëherë që u është shtëpia pionerit, do në ka qenë një diçka e veçantë për mua, do një gëzim i madh që u bëra pjesë atij grupi fëmijësh që merreshim me shah në ato vite. Do ka qenë viti 65, kur na thanë që në qendrën kulturore të fëmijëve zhvillohet aktivitet shahistik. Edhe unë që nga ai vit mora pjesë, edhe nuk u shpota më nga shahu. Edhe atëherë të njerë kemi pas Fatmir Turkeshin, që ka qenë njëri që të ashtonë të dëshirën për të marë. Që ose kishe njërë dëshirë, të ashtonë dëshirë atë të herë. Si mbështetej ky sport atëherë, pasi me kalimin e viteve, lokomotiva atëhershme, pra Durrësi, krijoi një traditë të shkëlqyer në këtë sport, duke nxjerrë emra dhe kampion të mëdhenj. Po faktikisht, si mbështetej dhe si kultivoi ky sport në ato vite, kur ju ishit në fillimet e karrierës suaj? Sa më tepër sporti individual që do të thonë, cilësitë individuale bashkëshkrihen me një kolektiv kur krijohet një ambient shëndetësi. Domethënë, ne kemi pasur ai shumë mirë, duke filluar që nga mjeshtri ndërkombëtar Fetas Muxha, që pamërsisht që ai nuk arriti të bëhesh mjeshtri i madh si titull, por ishte me forcën e mjeshtrit të madh. Kanë qenë unë, kanë qenë Kozma Nasto, mjeshtër sporti, të gjithë të Lorenz Rama, të gjithë antarët e ekipit kombëtar në vite të ndryshme, Hamza Xhagoni, edhe sa ishte të tjerë që ndoshta po harrojnë. Dhe i brezit fundit dhe ndoshta një emër i madh si Erald Dervishi, njëri i madh ndërkombëtar. Jo, unë flas për ato vitet e para, se pastaj është Erald Dervishi, është Artin Çela, është shumë shajisë të tjerë që ose më vonë një pjesë emigruan edhe mbas vitit 90 pastaj punon ato ndryshime sollën edhe rënë në shahut pastaj.
Si mbështete ky sport në ato vite? Ndoshta edhe në raport me sportet e tjera. A ka pasur mbështetje edhe nga strukturat e klubit për këtë sport? Mbështetje ka pasur gjithmonë, se interesohesh në rezultatet, si të kishë rezultatet sa më shumë ekipi i Lokomotivës sa i kohë. Por mbështetja ka qenë kjo që ishin vetë lojtarët që bëshin sakrificën që merreshin. Ne atëherë nuk kishim një ditë që të mungonin në stëviti. Çdo vit ora 5 e mesditës, deri 8 dhe 9 në orat vona, ose kur ishin ditë pushimi, merreshim gurët e shavët, shkoshim ke vila, lushim shavë të nare të freskët, deri nga ora 3-4, në zetë dhe drejka, për akër drejtë. Shavë është një sport shumë më pasionante. Dhe duket pak i kushtueshëm, mjafton një kuti shavë. Jo, një kuti shavë, edhe sot nuk e di pse në trek nuk gjetën shavë të lirë, përshë, në bot ka shavë, përshë, maksimumi 10 euro, e gjenë ose 9 euro, 5 euro, 7 euro, e gjenë një palgur shavë, kurse këne bëjnë i zetë sami lekë, se janë me drasa, me zbukurive, me gjëra të kota, përshë, një shavë lirë, dhe ishte, edhe ur ja këmëndojë, zë familje të ketë një gurë shavë në shpi, një palgur shavë, përshë, jam son fëmis, jam son, sa do pak të këtë dëshirë, përshaj, vetë mija, duke e mësu si lojë, të honë, kryonë atë dëshirën, në qose një fëmija mëson shavë në shpet, aje, pa tjetër, hesën dhe do përqejë dhe pasioni i vjenë vëve tjo, përshaj, ishtohet. Përse, po se mësoj, s'ka se si t'i kryonat pasionin. Realisht, ka qënë një ambjent shahistik, si që prejkët dhe ju pak më parë, mjafti zhvilluar këtu në Durrës, pasi Durrësin pak të nune mbaj mëndë si qytetin që ka qënë me shahun më të zhvilluar në vëndë, disa si që përmëndën pak më parë me kampion të mdhenjë. Por, realisht, si kultivohi kjo kultur shahun në Durrës? Përveç pasionit, mendoj se... Përshemë që, kamre pjesë, ne vishin në atë kohë 30.000. Vishin fillim, vishin nga lagja një, këtu, ka qenë Ed Kapidani, që është marë, Mesha, Ed Gryka, edhe gjithë pjesët të tërë, do në 20.000. Pastaj, masa videsh, filloj nga lagja se Ferefeniu, 20.000 për jërë përshë. Natërështë nga 20.000, dy të dalë përshë. Kanë qenë dhe lagje pararoj në sport, në vetëm Mesha, në shumë disiplina sportive. Këto të lagjet ka qenë baza që u kryun shahisët pastaj. Natërështë në vite kryosh një shahis, një shahis nuk mund të kryosh për një vit. Minimumi më ndojë 10 vjetë përgatitit një shahis, që të arri nivellet mira, flasë. Se sa për të mësu gurët, gurët pësonë shumë shpetë. Po, që të mësash të mamë, do gati një 10 vjeqarë përgjë. Si e kujtoni kohën tuaj më të artë, kur ju ishit protagonist në shumë aktivitete komtare dhe ndërkomtare? A mund të nësillë një disa detaje interesante për publikun? Ishdo garë që e zhvillohesh në atë kohë, kishe emocionet e vete, përshë. Sa do që të dilëshim një vit, vitin tjetër do të përnoshe prapë, në mënyrë që të rrushe atë rezultat ose të ta përmisar rezultatit. Këtoj nga vitin 70, rezultat e para ka qenë modeste. Kurse, do vëndën, ka qenë 18 pjesë marës në finalit e kanët komtarë, kurse unë arrita i 12 vitin e parë. Pase kërë dhe në vitin 75, arrita i 6-ti. Edhe, dohën, se gjash ka qenë pjesë marësit më të mirë, se te që e me mirë edhe nga dite ekipi komtarë që bëshë për gjash vetës. Kështu që nga viti 75, edhe më mrapa kanë qenë vazhdimisht në gjasha isët më të mirë të rubrikës. Përveç, ose deke i teti mund të kënë zbrit përstaj. Në rëtatë më të mirë i kam që kanë dalë treherë në kampion komtarë. Dherë në kampion, kampion është kam arritë do të me dalë. E keni me rakjes? Keni prekur titullin kampion? Një farë pishmanë një është, me gjitha të edhe shahis tjerë në botë, përshë nuk kanë dalë kampion në botë, për janë dalu ke donë hynë ke lojtarët e mirë. Ajo karësi që kam qenë një nga pjesë marë. Pa diskutim. Jo më kote thashë dhe në hyrjet e misionit, jeni një emër mjaft i njohur në botën shahistike, jo të ndurës, por në mbarë vëndin. Si zhvilloheshin aktivitetet komtare atëre me sistem rrethi, pra ndryshonin qëndrat ku zhvilloheshin, apo në qytetet caktuara dhe... Gjithmonë ka qenë në sistem rrethi, kryosh aktivitetet, fillohet nga kabinet e lokal, çdo
klub sporti kishte drejt profesorësh për një ose dy ose mbas cilësi sportive që kishte, kurse finalisti i kampionatit kombëtar shkoshin direkt në gjysmëfinalen e kampionatit kombëtar. Kurse në gjysmëfinalen e kampionatit kombëtar vetëm kampioni kombëtar nuk lundet. Gjithë çka ishte do t'i nënshtroheshin konkurrimit. Edhe ndaheshin në disa grupe, në dy ose tre grupe. Edhe pesë të parat kualifikoheshin edhe bësh pasaj finale me 16 veta ose 18 veta, varësisht të numrit pjesëmarrë, bësh edhe ose pastaj kur bëm 18 veta, tre të parat e kampionatit kombëtar hyjnë direkt finale dhe 15 të tjerat nga gjysmëfinale. Domethënë, megjithatë edhe në ato vite ka qenë shumë e vështirë që të kualifikohesh vazhdimisht për finalen e kampionatit kombëtar. Ka qenë dhe niveli i shahut mjaft i lartë. Shumë i lartë ka qenë, shumë i lartë ka qenë. Dhe në faza konkurruese ka qenë shumë e vështirë për të dalë. Në finalet kombëtar ishe më i qetë pasaj për të luajtur se e kishe siguru vetë dhe kush dilte më mirë pasaj. Gjithatë edhe çdo garë kishe emocionet e veta që është. Po në aktivitete ndërkombëtare, në sa të tilla keni qenë pjesëmarrës dhe si e gjykoni pjesëmarrjen paraqitjen tuaj në këto aktivitete? Për aktivitetet ndërkombëtare, unë megjithëse kam qenë që nga viti 76 që thash që mund të isha konkurues, vetëm vitin 90 arrita të konkuroj në takimin ndërkombëtar, në turneun e parë individual, në turneun zonal që quhesh, gjithë aty kam qenë bashkë me Fatos Muçën. Ka qenë një garë shumë e bukur, e fortë. Regjia ndërkohë do na ndihmoi edhe me disa foto që ne i kemi për të na risjellë në kujtesë. Po, po. Pastaj kam qenë në Olimpiadën Botënore po në atë vit, që është bën në Novi Sad. Kemi dalë rrët e vijë shumë mirë në atë garë. Gara ka qenë ekipor, natyrisht. Kemi dalë rrët vendin 40 në atë kohë. Kurse në Olimpiadë të tjere kam luajtur në vitin 2008 dhe 2010. Kjo e 2010-ës në Kandimansk, Rusisë, në Sibiri. Aty kemi dalë rrët vendin 57. Një nga rezultatet më të mira që ka Shqipëria edhe sot e kësaj dite. Kush e konkuron të Lokomotivën e atërshme? Cili ishte klubi si konkurenti me i fort i këti qyteti? Konkurenti me i fort ka qenë Dajti, Tirana, Partizani, dohën në vitet ndryshme. Sigurisht, në vitet ndryshme, po... Në vitet ndryshme, dohën gjithë... Ka pasur ekipet ndryshme. Në atë kohë Shau ka qenë përqendru në Tirana dhe Ndurës, për tebe. Dorën si sportive, kurse aktivitetet bëshin në qytetet tjera, por këto ka qenë klubet më të forta që konkurosh. Edhe ka qenë diçka interesante, sepse për t'i dhënë një masivitet këti sporti, edhe kampionatet apo aktivitetet ndryshme zhvilloheshin në disa qytete për t'a njohur dhe masivizuar këtë sport. Ka qenë një praktik, besoj, mjaft efikase. Aktivitetet që vëllohen gati në gjithë rubrikën, si në Shkodër, si në Bremsuri, si në Dibër. Pra me gjithë se nuk kishin e cilësi sportive. Me këtë rast, i kemi qëtit të gjithë rubrikën, përshëm që dhe sot së bje radha me Lëviza i shumë, që më përpare. Sa aktivitetet me së tari zhvillonit në vitë? Shau, sa aktivitetet? Në vitë zhvilloheshin duke fillu që nga gare lokale në se cilin qytet në vetë, pasaj zhvilloheshin gjysmëfinalet e kampionatit kombëtar. E finalet e kampionatit kombëtar, kampionati kombëtar ekipor i të rritërve, ka qenë kampionati kombëtar i femrave që bëhesh, kush ishte i ri mund lunde njëkohësisht ishte edhe në kampionatit kombëtar i trive edhe të të rritërve. E që ishte i fort mund lunde, ja unë vitin 70 kam lut, edhe 71 që kam lut, edhe kampionatit kombëtar i trive, lusha edhe kampionatit kombëtar i të rritërve. Po aktivitetet ndërkombëtare, pra në përmjet të ati informacionit të pakët realisht që ne kishim, qoftë në përmjet televizionit, sa i ndishni dhe sa të interesuar ishit ju si brez për ndjekur do toja matchet më të fortat që zhvilloheshin në botë? Natërisht, shajisti i ndjek me shumë vëmendje gjithë takimet ndërkombëtare që bëhen, aq më tepër në atë kohë, aq sa i informacioni ka qenë shumë i pakët realisht. Informacioni ka qenë shumë i pakët. Po literatura, kishte literaturë Shau për t'ju ndihmuar në rritjen? Literatura ka qenë shumë këvizume këne, dhe në vitin 72, shajistët që kishin qësin sportive mjesë e sporti, kishin të drejtë që t'abinoshin edhe në nërë personale, këtë revistat ruse,
të shëmati sësërë dhe shëmati bulletin, që ishi një mujore, dhe këto ishi një ndim shumë e madhe për shahisin për të kërtes nga në teorike, kurse mas viti 72 këto u eliminuam këto abilimit personale dhe unë nuk e pata atë fatë që të abinuam këto, se atër nuk e kisha qësit sportive që kisha drejtë abinuash. Pse ndodhi kjo? Pse u eliminua kjo literaturë shau? Pa mas plinumit 4 dhe këto literatura këto u kuvizuan gjithë të tujet. Sepse edhe regjimi atër shumë nuk është se e lufton të këtë sport? Nuk e ditë, që ato u kuvizon për gjithë, kështu që ne që boshim në shajisë, shkoshim në bibliotekë kombëtare, meshim një... Atje gjenit literaturën e duhur? Po, atje ishë e bënosh në ato, e gjeshe atje, po do të përnosh e vetëm salë atje, për shau nuk mund të sot në për salë atjera, shau më sot vetëm të ke shau për para, sot është ndryshe, se sot përnuat me kompjuter, me gjenë atjera është ndryshe, ne atëherë se kishim të mundësi, kështu që ne atëherë Me qëra fjallet të këto ambjente, si kishit ambjentet ku ju zhvillonit edhe stërvitjen, por edhe garat zyrtare? Ne kemi pas shalë, kemi pas mbi 20 tavolina me gur shalë të mire, me gjitha. Literatura pastaj më vonë, mas vitit 87, përse që patëm literaturë të bëshme këtesh informatorin që kryu në disa mundësi federata shahut atërshme të kryu në disa bërnime që vinde këj buletini informator edhe kër ishin në Olimpiadën në Novi Sad blemja kadhen që vredi shahistike që janë librat bazë të shahut edhe më ndryshë pasaj fillon në ngrizmë dhe nivelin teorik më tepër. Po, aktivitetet kombëtare të shahut si pasqyroheshin nga media e asaj kohe? A ka pasur interes nga media për ta pasqyruar? Nga media të tonë, si të mos finalet e kamerit komptar pasqyroheshin shumë, edhe gjithë finalet, po finalet e kamerit komptar pasqyroheshin shumë, edhe nga herë bëtoheshin dhe lojna, ose bëtoheshin bulletini i lojrëve gjatë kohë që zhvillohet. Në gazetën sporti popullor, ndo është ta ka pasur dhe ty? Në gazetë, po bëhesh një bulletin i mreshëm, i veçantë, që bëtoheshin gjithë lojrët e... Kurse në gazetet sporti dhe në televizor jepëshin lojrat ndryshme nga komentatorët sportiv të asaj kohë, ka qenë Zef Ashta, Mendim Veiza që i komentoshin ndeshjet në ekran. Edhe në gazetet repertoshin një rezultatet dhe çdo ndeshjeve të gjithë. Në antintezë, ndoshta edhe me situatën ku jemi sot, shumë pak informacion ka për shaun nga ana e medias, qoftë kjo vizive apo e shkruar? Në gazetë rrallë të mund të shkruj për ne aktivitet veçantë. Shumë pak informacion ka për sportarë? Garët prapë zhvillohen. Gjithë finalit kamerit komptarë zhvillohen me sistemi zëshëranda, që një lë sistem tjetër. Nuk bërë me sistem rrethi me ndarë në mërgrupe, për bërë me sistem tjetër. Edhe kamerit komptarë zhvillohet. Për të zhvillohet, garët zhvillohen, për pasjerim e shumë moj pakët sa atërë. Ju në profesion jeni mjek. Si e keni përjetuar këtë bashkëtesë midis profesionit tuaj, mjekut dhe pasionit për shaun? Me shaun jam marrë jashtë orarit punës. Sigurisht. Me gjithë se ndoshta ju përfitonit dhe atë sistemin e pesorshit, apo jo? Unë nuk e kam shfrytzuar pesorshin e jashtë, se puna jonë nuk ka pas nevoj për pesorshin, s'ka qenë e punë vështirë, se gjithë. Me atë punën e kemi bërë regullisht, kurse shau është ndjekë në mënyrë, jashtë, se këne nuk ka qenë shau profesionist. Ka qenë disa vjetë që u bërë profesionist, edhe unë kam përfituar të një vjetë, për nuk ishte në gjohë veçanë. Kërëse shau më tepër nuk është profesion këne, dojnë. Shau është thjesht një sport që mërë është mas ditë edhe në rritë nivellin të atë shajstikë, edhe duke pasirun në mërë aktivitetë në ryshme komptare. Kështu që nuk unë gjithmonë. Në fakt, kolegët mi, ndash mjek, ndash të profesionet tjera, pedagogës e kësa, dhe unë janë shput shumë aherët se unë nga shahu. Dhe unë mund t'jenë shput moshën 38 vjeqarë, kurse unë kam lujt gati edhe para 5 vjetë është përshë. Normalisht shahu nuk një moshë, apo jo? Jo, shahu nuk një moshë. Bile ka edhe shahista me rezultate shumë të larta, unë mund të kujtoj të Vasilis Mislov, 7 vjeqë doli i treti në botë. Edhe u mund nga kampioni i arshëm Kasparovi që kishë shajisht të dildit në të kohë. Për para, shë vërdet. Në nëndjetën. Zyrtarisht, kur keni qënë pjesmarës një garë zyrtare, për e të fundit? Për e të fundit kam qënë 2010-ën në Olimpiadën Bëtënore në Kandimansk, që është zhvillu në atë kohë.
Edhe pastaj. Aty i dhatë dhe fund karrierës tuaj zyrtare në Shqipëri. Edhe kampionatet edhe para 3 vjetësh kam luajtur kampionatet kombëtare, ekipore më tepër, kam luajtur për garat ekipore, domthonjë që po kota fornit është e vështirë që se unë jam përpjek gjithmonë më shkutë dhe më shkutë nga puna, se që të dushat do të shkutë nga puna, kurse më tepër edhe punoj para dite, shkohë shau mas dite dhe në shqikë vështirë, për mu të shqiti ndjekë në atë formë, këtë ndjekë të dyja. Ju keni luajtur vetëm me Lokomotivën, apo keni përfaqësuar edhe klubet të tjera gjatë karrierës suaj? Jo, më ka rasti që të luaj me edhe me ekipe të tjera, për shkakun se në bas kushtet tjetesës, masi marrova shkollë, jo, sa isha në Durrës, isha me Durrësin, për sa shkova student, atëherë kështu ka qenë rregull që do të luash patjetër me ekipin ku shkon, don me studentin. Pastaj u marrova me punë, masi marrova fakultetin e mjekësisë, u marrova në Kukës, 9 vjetë kam luajtur me ekipin e Kukësis, ajt në jetër në Kukës. Si kishit rezultatet edhe me studentin edhe me Kukësin? Pasi me Lokomotivën, sigurisht ka qenë shumë të mira. Edhe me ato ekipi i rujtë rezultatet, unë përmend sa shkova në Kukës, në gusht e morova në Kukës, në tetor kisha garë në kampionatin kombëtar, vitin 77 kam dalë dyti në kampionatin kombëtar. Edhe fatosi i parë, unë kam dalë i dyti, bile i kemi qenë i dhomë, edhe ka qenë e bukur, se në atë kohën e pushimit ndeshjes, shpesher gjoshin vetë muzikë për relax, edhe në ka jetë shumë marrë e gare. Fatosi doli kampion në mënyrë absolute, unë kam dalë i dyti, një diferencë, rreth 3 pikë nga fatosi doli në mënyrë absolute, dhe unë e siguroj 2-3 ditë për pare, kampionati kombëtar, kurse unë një 2 pikë në mrapa nga vendi i tretë që më ditë, kemi dalë shumë mirë atë vitë. Kurse edhe me studenti kemi dalë që ekip kampion në 74, do në vazhdimisht i kam rrujt rezultatet e mira do. Edhe ati ku kini pa, edhe kontribuar me studenti dhe kukësi? Prapë në Durrës, më të kujtoj nga po? Në kampionatin kombëtare të 89, bili ka qenë në pjata kombëtare, më të gërë atë vitë të bërë, atë ditë që fitum dhe olimpiadën, atë ditë më bërë dhe me djallë, do. Kënë dy gëzime një ditë që që... Si që quhet, në shumë popullore. Keni mundur të atë rëshëgoni dhe fëmive këtë pasion për shahun? Nuk kam insistu, po jam përpjek që t'ja transmitoj, bile të dy djemë të mi e lujnë shahun si loj, por i madhi arriti një farë nivelli, po nuk e ka atë pasionin, atë pasion që kam pasonë, nuk e ka, përshme, dhe dëshirë të madhe për të hecë për pare, përshme. Është më i këvizum në kështu. Ka dëshirë të luaj, po jo atë dëshirë që kam pasur dhe pasion. Si shikon shahun sot, jo vetëm në Durrës, por edhe në rang kombëtar? Pra në ç'i nivel mund ta përkufizojmë këtë sport sot? Kota fundit jam shqiptar, megjithatë që ndjerë shahistat mirë, duhet patjetër të krijohet një ambient shahistik i mirë. Pa një ambient shahistik nuk mund dalë shahistat mirë. Dhe si mendon, si është ky ambient, po flasim konkretisht në Durrës, ky ambient shahistik? Të paktën ndaj sa dijeni keni. Po përpiqet Lorenz Rama që t'i japi një nxitje, nuk e di tash sa do arrij, do të thonë që tash po Durrësi sot nuk është në nivele të kënaqshme. Jo vetëm Durrësi, por besoj se ka një zbeje sot në të gjithë vendin. Jo, sot është një traditë tjetër, jo traditë, po krijohet një mundësi që klubet e rrethave po? Që kanë mundësinë e dietave të gjona, marrin shahistët që janë nga Tirana. Për shembull, në qoftë se keni Gjuhë Saranda del kampion, Gjirokastra del kampion, Kurçova del kampion me ekipe. Të kurse në Tiranë s'ka asnjë ekip tash. As Partizani, as Studenti, as sepse s'ka as financime, s'ka as gjë. Ndoshta shikohet edhe si një sport pa interes nga ata që kanë për detyrë ta drejtojnë këtë sport në vendin tonë. Se nuk ka si shpjegohet ndryshe që është lënë ky sport deri në këtë pikë ku jemi sot, pra me një cilësi dhe një nivel shumë të ulët. Jo, në Olimpiadën Botërore janë shahistët e mirë që merren pjesë duke filluar nga era. Do të kemi parasysh edhe rezultatet që arrin. Edhe rezultatet nuk kanë gjendë. Çfarë vjen data histori rreth verit 58 dolën. A mund të arrijmë ne sot, a mund të pretendojmë që të arrijmë rezultatet e Erard Dervishit? Fatos Munçës, rezultatet tuaja pastaj me radhë.
Ku jemi në këtë pikë? A mund në rrafin individual janë më të vështira të përsëritë, më shumë. Edhe vetë Eraldi e ka më të vështirë të përsërisi. Kësat, por sa ishte të tjerë, si Eraldi, është shumë vështirë të dalin. Jo e pamundur, nuk thajmë e pamundur, por duhet një punë e veçantë për shumë. Me sa shihet dhe nga interesi që kanë edhe strukturat e klubit, apo më gjërë, edhe pse jo dhe federata, duket sikur nuk po ushqehet, nuk po kultivohet ky sport më, të paktën me atë pasion që kultivojt kur ishit ju pjese e këti sportit. Edhe e që në këtë detim ka vërqishit e veta edhe objektive, sepse sot një fmi meret me shamë, deri në klasën 9-9, mas klasë 9 ka shumë vërstirë të meret, se do një kod të jetë zakonështë të meret me shamë, do shumë kod. Shumë kohë që fëmija sot, mas i kalon në ndëqarën, gjimnazi shumë i vështirë për të përbalu nga në mësimore, kështu që edhe fëmijët prindë të i qojnë për këto kurse private, matematikë, kompjuter, gjute huja, që janë të mëzdoshme për jetën e soqme. Kështu që nuk janë dhe vetën faktor subjektiv, mund të këtë faktor objektiv që e bëjnë më të vështirë për të marrë me këte sport. Si shikoni nëse do të aprekim pak punën që bën federata për masivizimin e këti sporti, për të afruar fëmije drejt shaut, qëfar për bëhet në këtë drejtim? Si me ndoni? Me, sa dionë shaut në për shkolla do të futet, këtë drejtojt nga mësusët që do trenojnë vetë mësusët që do të drejtojnë shaut në për shkolla, edhe nga naturisht do trenojnë nga shaisët, edhe pasaj këto do japi njërit elementarit shaharët në përshkollet, këndzansit. Të pakten, dojtë një shumë pozitive kjo, në mënyrë që fëmija të njofi lojën e shaharët, pasaj e eqja në atë lojë, pasaj është nga pasionit që të ndonë, sa dëshirë do këtë fëmija që të meret me atë lojë. Pasaj trenimi, pasaj nga klubet jashtë shkollore, përshë është tjetë problem që nga klubet sportive. Por edhe këtu ka një vërstërsi dhe një diçka që nuk shkonë, pasi një mësus, një lënde tjetër që nuk ka lidhe me shahun, besoj se sa do të trajnohet nga shahist, nuk arrin në nivelin që duhet të paktën për ta përgatitur, sepse duhet edhe përgatitja psikologike, nuk është thjesht përgatitja e lojës shahut. Mendoj se edhe këtu në qofse e kemi kështu si objektiv, mendoj se nuk jemi në rrugën e duhur. Fare mirë një shahist mund të plotësoj orët në shumë shkolla për të qenë prezent. Nuk do t'ishe më mirë kështu, nuk e di që mendim keni. Se sa një mësus i thjesht që ndoshta kur nuk ka luetur shah dhe nuk e ka pasion këtë sport. Unë ndoshta nuk kam shumë informacion për këtë problem që po më drejtoni, por pak të nga një kontakt që patëm me sekretarin e federatës, këtë fund jam përgatit dy materiale, libri mësusit dhe libri nxënësit për shahun, natërrisht që në shkollë dhe merë njëri shumë elementare. Nuk do arrije që të kryohet nivelli teorik ose praktik me problemet vështira, me ushtrimet ndryshme që zhvillohen, por fillim do mësojnë levizit e shahut, disa probleme elementare që do, mësa e pash, teksin se e pash, por shahut është i pa fund përsa do në përfisionimi i të tjera janë qështje që do zgjidhe nga vesha isit përstejsh, ose trajnerat e shahot. Êshtë një sport mjafti bukur, sport i mëndje, sport i inteligencës, këshu cilësohet me të drejt, dhe ka pasur dhe një projekt të ndërmarë nga qeveria shqiptare për futjen e shahut në shkolla, sport shahut në shkolla, ku këj projekt mori zhjilim edhe mbasardje së kampionit madhë botës Gjeri Kasparov për para disa kohësh. E me gjitha të majsa djeni ka mund më duket si kur nuk po shkon ashtu si që me ndohej. Nuk e di pse kjo hapsire në mbosh dhe pashvizuar ku i dhe një projekt nuk arrin të kurzohet dhe të shkoj dhe në fund. Kjo nisme ishe vërtet për të përshëndetur. Vërtet për të përshëndetur. Kjo nisme shumë e mirë, që kjo nisme në gjithë botën ka vite që është fillim. Do shta ka dhe vështërsi të implementohet në shkolla, është a që thashë unë pak më parë, që implementimi në praktik, do shta është pak i vështirë dhe ne nuk gjimë ato koordinatat e duhura për ta implementuar si që duhet. Mund të dhe kjo një pengesë.
Nëse në përshkolla detetohet nga trajnesha ishte, ne shpërbim tjetër. Nëse detetohet nga mësues zakonshëm, nga mësues të mund të marrin sa një orë elementare dhe pastaj çdo fëmijë nëse do ta pëlqej lojën, do janë trajnerë që do merren pastaj në mënyrë shkollore që për rritjen e nivelit statistik të fëmijëve. Nuk e di, a keni qenë ndonjëherë trajner shahu në Durrës apo në një klub tjetër? Po, më tepër jam marrë me qendrën kulturore e fëmijëve, që nga viti 96, është ajo që thash edhe më parë, që deri në klasë 9 merreshin fëmijët më tepër me shahun. Dhe pastaj shkëputeshin. Pas gjatë dy nxënës që arritën rezultate shumë mira. Në ato vite, dorën edhe kampionat kombëtar, dorën bile kam një histori të lezeshme të dy, se të dy dorën ishin të dolën të parë në një grupi. Unë ndam në grupe fëmijët dhe njëri doli kampion këtë grupi i parë, tjetri doli këtë grupi i dytë. Tash të bësh ndeshje finale. Edhe më mërziten se edhe i thash para se të fillojnë lojën që tash ju të dy jeni kampion, pavarësisht se njëri do të shpallë kampion, se do të bëni një ndeshje tradicionale, ju arritët një sukses shumë mirë që kënaqet veten, mua e familjen e gjithë. Edhe u bë ndeshja edhe njëri u mërzit shumë pas ekonomi. Edhe ka qenë arbër qese që doli i dyti në atë vit, edhe baba mosta, Çuni Ismail baba mosës, për më kujtoj edhe imi të shi, edhe i kam qodhe në këto aktivitete ndërkombëtare, zhvillohesh qendra kulturore e fëmijëve e jona, atëherë u lidhë me qendrën e fëmijëve të Kumanovës, zhvillohesh gara shajstike, nga disa vende tjera të botës, nga Rusia, nga Serbia, nga Bullgaria dhe nga vetë Kumanova. Edhe janë kënaqë edhe fëmijët duke lujt në për këto aktivitete. Kanë shku dhe në Kampionatin Europian të moshave. Kampionati Europian bëhet, ndajnë fëmijët në grupë moshat deri në 8 vjeç, deri në 10 vjeç, 12 vjeç, do 2 vjet diferencë, deri në moshën 18 vjeçare. A një mosh shau, faktikisht? Shau nuk një mosh, por duhet të rujtë vazhdimësia. Pa vazhdimësi nuk është problemi moshës të jeshtë i moshës. Unë për shembull që të rifiloj prapë shau, për shembull, do të merrem që të luaj gati për ditë, të lexoj prapë shau, gjithë që të rifiloj. Unë po të hynë sot në kampionat, me këtë gjendje nuk do jap rezultatin tamam. Kurse po të punoj për ashtu do të ndryshe pse. Shohim shumë aktivitete të zhvilluara nga qendra kulturore e fëmijëve dhe edhe juve, Bile, ju shohim prezent në këto aktivitete që zhvillojnë midis shkollash nëndëvjeçare të qarkut. Me sa shikoni ju, a ka interes dhe masivitet sot? Pas e për dalë dhe të cilësia sportive, a kemi në një element që nga spikat këtë ndurës? Masivitet ka, se ju e pa dhe vetë që zhvillu të ashtë i kampionati kombëtar i shkollë, i kampionati po, u zhvillu atë para dhe dy javësh, po. Edhe, por, masiviteti është vetëm për ato momente që zhvillohet kampionati. Masiviteti duhet të ruhet gjatë gjithë kohës, për shkak. Ndryshe nuk mund dalin shajistë. Sa që preket ju që do një farë vazhdimësia? Do vazhdimësi, shau do vetëm të ruhet vazhdimësia. Do t'jap një shembull thjesht. Është një djalë i shajistë që ka filluar gjimnazin, krijoi një farë shpëtje, po heqi shumë shumë mirë. Edhe e takoi një ditë, i them, "Mama, si po shkon me shau, po vazhdon më?" Më thotë që luajta je ke kampionat e trive, s'dola mirë, se nuk shkoj me Arishavë. Jo, i thash, kapim, ti vazhdoj, se ka arrit një vetë shumë mirë. I dhe të, sa i veçantë, jo, është e vërtet, sa i veçantë është ky sport, pasi i vërtet ka vështërsish, edhe nga fëmi, fillimisht duket si sport i vështirë, si sport si loj nervash dhe pastaj të rigje, sa i veçantë është ky sport? Rënsi ka që kesh pasionin për sportin, për këtë lojë. Po nuk patë e pasion, ko të dunë. Do të këtë pasionin është ajo që të bon që të hecësh për para. Se shau ka një diqka, që kur dunë me këndështarin mund tjetë më i përgatitur, përshem, për temi. Ti duke o mundu njëherë, do shofesh ku ki ka bu, përshem, të kuptosh qa ka bove, në mëndë që ta primisosh në eshin tjetër. A i prapë të mundë, do shohësh që ke gabu, naturisht gabime dhe në, se ka gabime të trashaniki që i themin e në shah, që je duke lujti, lunë shumë mirë, në moment se këtumë,
Harron të orën, për shumë. A i të hatë orën edhe, këtë vërzëndojnë, përse. Pra, fillim e eliminohen këto gabimet trashanike, pasa eliminohen gabimet e tje pozicionale që e thime, ose gabimet që mos, ose smislove të është, unë fitoj e thotë se bëj një levizje më sakë që kundështari. Pra, pra që luhet, normalisht, pra që luhet. Ti në mbani mëndë si sfidën më interesante apo më të fort në karierën tuaj, që e ruani gjatë në memori? Sfida ka shumë, po unë do të kujtoj vetëm njërë me mjeshtin e merituar Elvir Postina, që më zgjati ndeshja më shumë si një ditë, dhe edhe më lodhi. Dohën e krasoj që themin e Fitoria Pirës, që themin e u lujt 5 orë mas dite, u shty ndeshja për të nesmen, kishim një ditë pushim, ishë gazë zhvillohesh në Elbasan, unë në erë Andurës, e analizosha ndeshjin në shtëpi, dohën gjithë kohës truri rrinte vetëm kë ndeshje. Edhe arrita ta fitoj ndeshjin, por në ndeshjet e radhë, dohën deri në atë kohë e kryqësova garën, isha 2 pikë larë kundërshtarëve, pastaj nuk arrita do të bëja asnjë fitore gjithë ndeshjet e tjera. Dohën kjo ishte ndeshja e 8, gara kishte 17 ndeshje, gjithë ndeshjet e tjera së arrita të bëja asnjë fitore. Vetëm bëra 2 barazime që rrujta më afër kundërshtarit, kishte takimin direkt me Llumin Qendrën, ishte një ndeshje që e çova mirë deri në fund lojës. Pastaj e thash po përpiqim që të luaj sa për shtyl lojën, domethënë derisa marrë dita dhe të shtyhesh ndeshje për të nesër. Kur plotësohen 40 lëvizje, kështu që në rregull, mund ta shtyhësh ndeshje për të nesër. Kur duke luajt pa qëllim janë këto gabime që i them këto gabimet. E çojnë majtin një pozicion që vetëm aty s'do ta çosha. Unë kisha gjithë ato 4 orë tjerë ku mund ta lëvizja majtin, e çova aty, aty një depërtim që janë që më bëri, ai nuk ishte dhe natyrisht huma lojën. Besoj se është dhe një lojë fort psikologjike, do thaj midis dy kundërshtarëve. Po pra filloi që me ajo që thash fitoria Pirrës, e fitoja me edhe pastaj më dukesh vetë sikur zi kryesha. Sa e përjetonit një humbje, kurse si nuk e mendonit se mund të arrinit ta humbje? Humbja gjithmonë përjetohet, pa unë pasaj i kalosha ma shpet, ma ndërshdojnë. Nuk e kisha qëllim ve vete, o dali pahjo, o s'ka përshë. Na isha që tjep që maksimumin e lojës përshë. Kur së rritë, së rritë përshë. Jo gjithmonë, mjerë ju arrinë maksimumin edhe një lojës avë. Për të rikëthyër pak edhe në ditët e sotme, të pak të në ashtu si që mendoni ju në këndvështrimin tuaj, qëfar duhet të bërë më shumë nga strukturat e klubit apo pse o dhe nga bashkia, pra qëfar mbështetje duhet jepet për ta masivizuar këtë sport, për ta rikëthyër të pak të në një farë tradite që Teuta apo lokomotiva e atërshme ka në sportin e shahut. Qëfar duhet bërdi qka më shumë, se duket si kur e përmënda pak më parë sportet si shau, disa sportet tjera janë lënë në bazdore, nuk e di se qëfar duhet ndryshoj, si pas jush? Për të marë një qka tjesh për shumë, ne kemi dalë disa vjetë kampion, naturisht kemi qenë në klubit dhe fundit. Unë Lorenci, kemi pas një 2 kolegë nga Tirana, se këshu janë formuar ekipet këtë dhe fundit, jo vetëm nga një qytetë. Kemi ndalë 2-3 e kampion, edhe zhvillohet që është Champions Liga në futbol, zhvillohet dhe Champions Liga edhe për këto, për ekipet kampionet, qaut në gjithë botën. Kështu që duhet si nuk arriti asje e shkoj, përse s'kishë mos si financiare nga bashkia që të shkoj, njëra anë. Nuk është për të ardhur keqë që një qytet me kaq potencial ekonomik, si që është Durrësi, të diskutoj mundësin financiare, jo vetëm në sportin e shahut, po në sportet tjera. Kjo është vërtet për të ardhur keq. Sepse edhe sot stimuli financiare shumë i rëndësishëm. Ju e thatë që vjen një moshë dhe pastaj edhe fëmijët meren me diçka tjetër për t'i dhënë mundësi vetes për të zgjedhur një profesion që mund të heci më te për njëtë se sa të meret me sha. Dhe këtu pasajnë duhet ndërhyrë strukturat e shtetit dhe strukturat e klubit për ta zhvilluar dhe kultivuar edhe këtë sport, që të këtë dhe interes ta vazhdoj.
Nuk diskutohet. Shpërblimi material të shumë i rëndësishëm. Që kur zhvillohet edhe një kampionat shkolla, një çdo konkurim që bëhet, do të shoqërohet me si material. Natyrisht, kjo do jetë edhe një nxitje në mënyrë që edhe fëmijët që trojnë vërzimsinë e garave, nëse ndryshe dole i pare, thotë, që fitohet, mora i të bletë, përshë. Normalisht, normalisht, se jetojnë në kohë tjetër, jo... Më kujtohet... Si që ka qenë dikur? Këte gare i bëshin e këtë shkollë të rrgut të zalë, edhe gjithmonë, edhe mërë në shkollë që i bëshin, ato, në zansit parë, i efshin një CD, përshë, një, si që në do të kompjotit, USB, ose në formë ndryshë materiale që... Për aktivitet. Shku që edhe në për aktivitet tjera, ose përëndimi, në që ofse e hezi i këshau, se përëndimi ka hezë ma 72-shit, flasë për nivele e bëtërore, qësore. Dhe në 72-shin, që doli fishë i kampion, fishë i futi sistimin material. Për shumë e rëndësishme. Ose, po të pysë që kampion e botët të sekojë, Spaskin, në Rusi, përshënë, unë të kam një parlament thjesht, gjithë tjerët, kam darë dhe monetarë shumë pakte, kërse kërë shkojnë Francë, s'kishë nevojë të lundë asë për kampion botë, asë për gjithë, se vetëm që të rënjë shavë që ishë në Francë, kishë bina materialis atërë, se s'kishë pëse sforcoë është të lundë për kampion botë dhe ma. Sot, a luan i shavë për pasion në këtë moshë që jeni? Luj nga e online, në kompjotër, luj me tjerë kërë delë konkurus për shumë që. Ju jeni mjekë në një institucion mjaftë rëndësishëm të ndurës. Normalisht, këj profesion ju zë dhe pjesën dërmuse ditës, përshka këta orarin zyrtarë që keni atje. Por rutina ditës përveç punës suaj si mjekë, si vion pas e më pas, një ditë e zakonçme ju e? I pushoj pak, pasaj dalë me shokët, lujt në loj tavë ose në loj shapë, me loj në mërë më shumë, me loj në e kalekonë më shumë. Dhe me qënë se jemi edhe në fund të këti emisioni, doja të mbyllje me një mesaj tuajin për gjitha ta fëmi që duan të meren me sportin e shaut, si ta zhvillojnë dhe cili është ky mesaj për ta motivuar dhe për ta par edhe ata që e kam për detyr për t'i dhe një farë perspektive e këti sportin. Natërish që fëmija që ka dëshirët meret me shaut, përveç kërë të futët në përshkolla që do njifet me lojën e shaut, janë dhe kurset e shkollore që mund të zhvillohen, që mund të zhvillohen shaon, që të heci më përpara. Vetëm që i këshilloj kush ka dëshirë që të meret me shaon, të ruj vërzimësin. Vërzimësia ka të bëj jashtë masë. Edhe një shaist, në qofë se do të alej shaon, një vit, dy vjet, sa më shumë e len, aqë më shumë vit i duhen për ta rifitu afsin që ka pasë. Si është perspektivën e këti sporti në Durrës dhe në Shqipëri, për të mbyllur? Nuk shofë në perspektivë të shpejtë që të arrijet në gjëve çantës. Duhet shumë punë. Është mase punë dhe interesive dhe nga strukturat që e drejtojnë dhe nga strukturat shtetërore. Me sa shohim më të për interesim ka nga prindrit që duhet të aktivizojnë fëmijën, se sa nga strukturat që kanë për detyrë ta ushqejnë dhe ta kultivojnë këtë sport. Nga prindet janë për momentet caktuara. Sigurisht, sigurisht. Duhet që fëmija të merret me një lloj sporti. Atëherë unë të falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Ishte kënaqësi që u kisha sot dhe zhvilluan këtë bisedë që ndam bashkë edhe për publikun në Durrësak dhe atje ku ndiqet televizioni Adrianet. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar miq, ishim sot në studio me mjeshtrin e fides Aradan Boshku, një figur mjaft e njohur e shahut Durrësak dhe jo vetëm në vitet 70-80, madje edhe në vitet e mëvonshme, ku Aradan Boshku ka qenë protagonist në shahun shqiptar. Unë ju falenderoj që në ndoqët, bashkë do të takohemi në të tjera emisione, deri atëherë mirupafshim.